Mbledhja jashtëradhe e Këshillit Bashkiak të Shkodrës edhe pse kishte vetëm një pikë të rendit të ditës që kishte të bënte me humanizëm, miratimin e 10.000 eurove për banorët e përmbytur të Maqedonisë, është kthyer një skenë humori. Prej më shumë se një orë është dashur që mbledhja të mos nisë për shkak se nuk ishte kurumi i nevojshëm i këshilltarëve. Disa vinin e të tjerë iknin. Janë dashur disa telefonata radhazi të kryetarit të Këshillit Bashkiak Xhemal Bushati në mënyrë që të bëjnë 26 anëtar të këshillit minimumi i mundshëm për të miratuar fondin për 10.000 eurosh për Maqedonasit e përmbytur. I bëj vërejtje këshilltarëve të cilët nuk kanë ardhur, sepse është obligim për të ardhur. As më tepër, është një obligim moral ku duhet të japim një ndihmë humanitare fëmijëve dhe vëllezërve tonë, sepse ato në përmbytje na kanë sjell disa nga fondet dhe kanë kënë të parë të cilët kanë pronë ndihmë humanitare të ndryshme në qytetin e Shkodrës. Ne po japim një diçka shumë minimale. Ja kam kërkuar dhe kryetarit këshillit që të çojnë pak fondet, por gjithsesi, më aq mundësi sa kena, është prej një shumë prej 10.000 dollarësh. Kjo është një moral që je i detyruar t'ja kthesh moralisht. Këshilltari Lici ndjeu edhe keqardhje për mos praninë një pjesë të madhe të kolegëve të tij. Mungesa këshilltarëve vjen keq që nuk janë paraqit për ta dhënë një ndihmë vëllezërve tonë në këtë ditë të vështira. Falenderoj njerëzit që kanë paraqit këtë shumë prej 10.000 dollarëve, të cilët janë paraqit human dhe kanë kryer një dytërim në lidhje me borxhet që ju keni, se s'mund t'ja ulajmë borxhet që na kanë provuar. Kaq mundësi është e jona dhe me kaq mundësi po luftoj. Dhe me siç po pres ta votojmë te pik, sepse ato janë në nevojë dhe inshallah po mlidhet edhe kurumi ta votojmë te gjë. Pas rreth një ore dhe pas disa telefonatave më në fund, është arritur që të mblidhen 26 anëtar të Këshillit nga 51 në total. Kjo nuk është hera e parë që Këshilli Bashkiak i Shkodrës tregon një papërgjegjshmëri të tillë.